Mirëmbrëma. Emisioni pa censurë ka sot në fokus zgjedhjet dhe nivelin e demokracisë në Shqipëri, por ju nga këndvështrimi i partive politike shqiptare. Sot me mua është ambasadori Prezencës së OSBE-s në Shqipëri, Guido De Sanctis. Faleminderit zoti ambasador që jeni me mua sonte dhe shpresoj të jeni sa më pak diplomat në përgjigjet tuaja. Ju jeni emëruar para pak muajsh si kreu i misionit këtu në Shqipëri. Çfarë synoni të arrini gjatë këtij mandati? Thank you. Well, the OSCE presence has a long history in Albania. Faleminderit. Prezenca e OSBE-s ka një histori të gjatë në Shqipëri dhe prandaj kjo është një detyrë shumë delikate për mua. Improve the ability of the OSCE presence to fulfill its mandate. Objektivi im është të konsolidoj dhe të përmirësoj aftësinë e prezencës së OSBE-s për të përmbushur mandatin e saj. Thënë konkretisht, përmbushja e mandatit tonë do të thotë të dëgjojmë nevojat e institucioneve dhe të shoqërisë civile shqiptare, në mënyrë që të mund të ndihmojmë Shqipërinë në fushat e veprimtarisë sonë. E kam fjalën këtu për demokratizimin, shtetin e së drejtës, qeverisjen e mirë dhe gjithçka që ka të bëjë me jetën politike të vendit. Ne jemi këtu për të dëgjuar nevojat tuaja dhe për të përgjigjur. Shpresoj gjithnjë e më mirë gjatë mandatit tim. Nga këndvështrimi juaj ambasador, cilat janë problemet kryesore të cilësisë së demokracisë në Shqipëri? Le të nisim nga diçka për të cilën të gjithë biem dakord. Burimet më të mira të çdo vendi janë njerëzit e tij. Edhe karburanti më i mirë për jetesën qytetare është besimi ndërsjellë. Ka momente në historinë e çdo vendi ku besimi ndërsjellë mund të luhatet. Mund të jetë i lartë, mund të jetë më i ulët. I think that Albania is one case where it should be done. Mendoj se Shqipëria është një nga ato raste ku i duhet të dhënë më shumë vëmendje ushqimit të besimit të ndërsjellët. Besimi i ndërsjellët mbështetet tek dialogu. Do të doja t'ju kujtoja se dialogu është ndër parimet mbi të cilat u themelua OSBE-ja. Kur lindi si KSBE më 1975, ideja e themeluesve të saj ishte të përdorej dialogu sa herë të kishte një problem për të zgjidhur. Në fakt, vitin e shkuar Shqipëria e kryesoi prezencën e OSBE, e kryesoi OSBE-n, por në fakt në Shqipëri nuk pati asnjë dialog mes partive politike. Është një problem ky? Our activity here with several interlocutors. Veprimtaria jonë këtu, me bashkëbisedues të ndryshëm. Ne flasim me të gjithë dhe u japim të gjithëve të njëjtin mesazh. It can happen in a democracy that some harsh words can fly up and down. This is normal. Mesazhi është se mund të ndodhë në një demokraci që të lëshohen fjalë të rënda. Kjo është normale. Imagining crisis scenario and Ajo që nuk është normale është përdorimi i kërcënimeve, përfytyrimi i skenarëve krizash. Nuk është kjo demokracia. We still maintain Dua t'ju kujtoj që ne ende mbajmë një stil tipik të OSBE-s, të cilin mund ta përkufizoj si stil të heshtur. Our interlocutors get our messages about dialogue. Bashkëbiseduesit tanë i marrin shumë qartë mesazhet tona për dialog, por nuk është në interesin ton që çdo gjë që bëjmë të bëhet publike apo të thuhet në media, pasi mendojmë se këto mesazhe duhen shtjelluar nga ne dhe nga bashkëbiseduesit. Por ju siguroj se ne i japim shumë qartë këto mesazhe. But I can assure you that we give them very clearly. Zoti ambasador, ka një perceptim sikur roli i OSBE-s nuk është më aq i rëndësishëm sa është ka qenë vite më parë këtu në Shqipëri. Kjo vjen për shkak se juve jeni tërhequr si ndërmjetës, këtu në Shqipëri nuk ka më kriza siç ka patur më përpara, kriza politike kam fjalën, apo ka rënë besimi tek OSBE-ja? Situation changes. Situata ndryshon. Shqipëria është një vend i vjetër me histori komplekse dhe me traditë shumë të gjatë. Por ka edhe një Shqipëri të re, që rilindi nga një periudhë të tmerrshme. 30 vjet më parë. A terrible period 30 years ago. In these 30 years many things. Gjatë këtyre 30 viteve, shumë gjëra kanë ndryshuar. Pasi Shqipëria po ecën me bindje në rrugën e demokratizimit dhe të integrimit në strukturat ndërkombëtare. Dhe po bën një punë shumë të mirë me qëra fjala. It is doing a very good job, by the way. You have mentioned the Ju përmendët kryesinë e OSBE-s në vitin 2020 dhe Shqipëria mori lëvdata për punën që bëri në një vit të vështirë si 2020-a. E kam fjalën këtu për Covidin. Such as 2020. Situation change and response to situation changes. Me ndryshimin e situatës, ndryshon edhe përgjigja ndaj situatës. Nëse përdorim një paradoks,
OSBE-ja e ka bërë punën e saj. Atëherë, kur mund të thuhet se OSBE-ja nuk nevojitet më në një vend? We are not eager to leave the country, obviously. Ne nuk jemi të paduruar për të ikur nga vendi. Natyrisht, unë vetë bëj një jetë shumë aktive këtu, por objektivisht, ne punojmë për të bërë sa më pak të nevojshëm. We still work in the silent style I was referring to, and Ende punojmë në stilin e heshtur që përmenda dhe nga bashkëbiseduesit e mi, nga institucionet dhe shoqëria civile. Kam dëgjuar vetëm vlerësime. Kjo më jep bindjen se puna jonë këtu është ende e vlerësuar dhe ende e nevojshme. Pra, nuk do të thosha që jemi më pak të rëndësishëm. Jo, nuk jam dakord me këtë. I would not say that we are less important. No, I don't agree on that. Zoti ambasador, në fakt kur flitet për OSBE-n gjithmonë na vjen ndërmend zgjedhjet. Çfarë mendoni për përgatitjen e zgjedhjeve të 14 majit në Shqipëri? This is an important moment in democratic life in Albania. Ky është një moment i rëndësishëm për jetën demokratike të Shqipërisë. Fatmirësisht kemi punuar shumë mirë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Electoral Commission of Albania. I've met. Unë jam takuar me komisionerin dhe mendoj që përgatitjet janë në kohë dhe ata po e përgatisin terrenin në mënyrë shumë efektive. Prandaj nuk jam i shqetësuar në këtë drejtim. They are being prepared in the ground in a very effective way. So I'm not worried from this point of view. Ndërkohë, raporti i Odirit ka ngritur si shqetësim kryesor se partia në pushtet po ndërhyn në çështjet e administratës për zgjedhjet, duke përdorur burimet shtetërore dhe blerjen e votës. A ndani ju të njëjtin shqetësim me Odirin? You are referring here to the very recent document. Ju po i referoheni dokumentit më të fundit të Odirit, që quhet Raporti i vlerësimit të nevojave. Ky raport u botua, nëse nuk gaboj, më 15 shkurt, pra vetëm disa ditë më parë. And I know that the Albanian public institutions Di që publiku dhe institucionet shqiptare e kanë pritur me padurim të lexojnë ç'thuhet në të. Nëse e lexoni me kujdes, do të vini re se OSBE Odiri i fillon të gjitha pikat me të njëjtat fjalë. start with the same words. We have been told by our interlocutors that. Bashkëbiseduesit na thanë se dhe e vijohet me pretendimet, si ato që përmendët ju ose të tjera gjëra. Pra tani për tani, kjo është çka Odiri, me punën e tij të duruar, ka mbledhur nga bashkëbiseduesit në Shqipëri. Patient work have been gathering from their interlocutors in Albania. It's not what Odir says, it's what have been. Nuk është ajo që thot vetë Odiri, është ajo që bashkëbiseduesit vendas i kanë thënë Odirit. Ata thjesht e kanë vendosur në këtë dokument, i cili përbën kornizën e emisionit të vëzhgimit të zgjedhjeve të majit. Then will take place now in May for the elections of May. Deri tani nuk është verifikuar një gjë e tillë nëse ekzistojnë realisht të shqetësime? The verification will happen when the Odir will. Verifikimi do të bëhet kur Odiri të dërgojë vëzhguesit afatshkurtër dhe afatgjatë, që pritet të mbërrijnë. Jam i sigurt që ju e njihni këtë mekanizëm. Ata do të përpiqen të kuptojnë më mirë se ku mbështeten këto pretendime. Try to understand better what are these allegations made of. Le të mos harrojmë se këto episode nuk janë në kompetencën e drejtë për drejtë ose OSBE-s apo Odirit për të zgjidhur. Po flasim për gjëra që mund të ndodhin në territorin dhe në jurisdiksionin e Shqipërisë. Happen in Albanian territory under Albanian jurisdiction. Jam i sigurt se pak kohë pas zgjedhjeve të 14 majit, do të ketë një raport të detajuar të Odirit mbi gjetjet e tyre dhe rekomandime të tjera, për të cilat do të punojmë, duke pasur parasysh zgjedhjet parlamentare të 2025-s. With a view to the parliamentary elections of 2025. Ndërkohë, për herë të parë pas 30 vjetësh, ndërhyrjet e fundit që u bën kodit elektoral në Shqipëri në vitin 2021, u bën pa një kompromis mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. A duhet të ndryshoj kjo dhe a duhet të ndryshoj pra ky kod zgjedhor që është aktualisht, i bërë pa konsensus, dhe a duhet që palët të ulen për të ndryshuar këtë? Ai dialogu që ju përmendët pak më parë. You are referring to how a democracy works. Ju po i referojnë mënyrës se si funksionon një demokraci. Një demokraci funksionon në shumë mënyra. Një mënyrë është që njëra palë merr shumicën për një periudhë të caktuar, dhe kush ka shumicën, ka edhe mundësinë të shkojë në parlament e të ndryshojë ligjet me shumicën e vet. And change laws with its own majority. Ky është një nga parimet e demokracisë. Nuk funksionon vetëm kështu. Kjo nuk është e mjaftueshme. It does not work only this way. Parimi tjetër është që, nga ana tjetër, pra pala që mori pakicën, të cilën e quajmë opozit, cila do parti qoftë ajo, duhet të jetë e fortë dhe të jetë në gjendje të dialogojë me shumicën, në mënyrë që të gjenden zgjidhje më të mira. Should be strong, should be able to dialogue with the majority.
por nuk përbën problem në vetvete fakti që shumica merr vendime për çështje të caktuara. Thënë kjo, zbatimi i ligjeve që miratohen nga shumica duhet të bëhet në mënyrën e duhur. Puna jonë e përditshme është të punojmë së bashku me institucionet shqiptare dhe të ndihmojmë ato të gjejnë zgjidhje më të mira për legjislacionin dhe zbatimin e ligjit. Best solutions to legislation and to enforcement of law. Pra, sipas jush nuk përbën problem që Shqipëria ka një ligj zgjedhor jo konsensual siç e ka patur gjithmonë këto 30 vitet e fundit. I'm not referring to the electoral code. Nuk po i referojmë kodit zgjedhor. Kur flas për parimin e demokracisë, dua të vë në duke se demokracia është edhe sundimi i shumicës. Kodi zgjedhor është një dokument i rëndësishëm. Ai duhet përmirësuar. Improved. We are maybe working on elections. Ndoshta puna me zgjedhjet dhe me legjislacionin e zgjedhjeve është ajo me të cilën merremi më shumë. Ne bëjmë shumë gjëra, siç ju thash. Mandati ynë është shumë i gjerë, por zgjedhjet janë përparësia kryesore. Is the top priority. Our objective is to Objektivi ynë është të përmbushën rekomandimet e Odirit dhe të dëgjojmë cilat janë interesat e institucioneve shqiptare dhe të ekspertëve shqiptar për të krijuar kodin zgjedhor më të mirë të mundshëm. in order to create the best possible electoral code. Consensus is always advisable. Yes. Po, konsensusi është gjithmonë i këshillueshëm, por jo gjithmonë i mundur. Kjo është jeta politike e Shqipërisë. Ne nuk jemi këtu për të gjykuar atë çfarë ndodh. Ne nuk jemi këtu për të gjykuar, në thelb, vendimet që merren në Shqipëri. Ne jemi këtu për të ndihmuar procesin. What are the decisions taken in Albania? We are here to assist the process. Por problemi qëndron se në mënyrë që rekomandimet e OSBE-s dhe të Odirit të zbatohen, duhet që të dyja palët të bashkëpunojnë pasi majoranca këtë herë nuk ka shumicën e duhur në parlament, s'ka 84 vota, shumicën e cilësuar për të miratuar kodin elektoral. Prandaj un po kom ngul te kjo pyetje. There are cases where consensus is necessary. There are cases. Ka raste kur konsensusi është i nevojshëm. Ka raste kur majoranca vet nuk mund të arrijë vendimi. As I told before, you have the other part. Siç e thash edhe më parë, kemi dhe pjesën tjetër të demokracisë që është dialogu. Pra dialogu midis majorancës dhe opozitës. Kjo është pjesa tjetër e jetës politike në Shqipëri, në të cilën palët e interesit duhet të punojnë me më shumë vizion. Do të thosha, me më shumë mirëbesim të ndërsjellët dhe me vizion. Need to be working with more vision, I would say, with more mutual trust and vision. Ky ndoshta është, siç po thosha që në fillim të intervistës, problemi i sotëm, pra që duhet të punohet për besimin e ndërsjellët edhe për brenda opozitës. Even inside the opposition. Çfarë do të thotë kjo e fundit? We all agree. I think that we all agree. Mendoj se të gjithë pajtohemi që një opozitë e fortë është e nevojshme për funksionimin e demokracisë, për të miratuar ligjet, për të marrë vendimet e rëndësishme, siç e thatë edhe ju. The opposition, in our opinion, should find a way to Opozita, për mendimin ton, duhet të gjejë një mënyrë për të shkuar përtej ndarjes aktuale. Nuk e themi se si duhet të bëhet kjo. Nuk po themi që zgjidhja gjyqësore parapëlqehet ndaj një marrëveshjeje. to an agreement. Në vizionin ton të një bote ideale, një marrëveshje është gjithnjë më e mirë se sa një vendim gjykate. An agreement is always better than a judicial decision. Gjithsesi, jam i bindur që ndarja e brendshme e opozitës sot duhet të kaluar shpejt dhe me mençuri, në mënyrë që të ketë funksionim më të mirë të demokracisë shqiptare. Are to be overcome quickly and in a wise way in order to have a better functioning of Albanian democracy. Me qënë se jemi tek opozita, më lejoni t'ju pyes, cila është marrëdhënia që keni ndërtuar ju personalisht me opozitën? I komunikoni me të dyja pjesët e opozitës? I have communication with all representatives of the opposition and Unë kam komunikim me të gjithë përfaqësuesit e opozitës dhe me qëra fjala, më lejoni të them që kam komunikim me të gjithë përfaqësuesit në përgjithësi të gjithë spektrit politik në Shqipëri. Yes, I have met representatives of all, let's use this word, all factions of the opposition side. Për t'ju kthyer pyetjes tuaj, po, jam takuar me përfaqësuesit e të gjitha këtyre, t'i quajmë kështu, të gjitha fraksioneve të palës opozitare. Kam marrë informacione të jetë interesante. Po ashtu kam përçuar edhe mesazhin që sapo ju a thash, që një marrëveshje do të ishte zgjidhja më e mirë. But I understand that there is a court proceeding, so Por e kuptoj që ka një procedurë gjyqësore. Prandaj askush, as qeveria, as prezenca e OSBE-s nuk mund të ndërhyjë në procedurat gjyqësore. What we have been taught
Është ajo që kemi mësuar në shkollë, që pushteti gjyqësor është i pavarur dhe është elementi më i rëndësishëm i zbatimit të ligjit, në cilin do vend demokratik. Component of the enforcement of the law in any democratic country. Pra, gjyqi do të vazhdoj dhe unë nuk komentoj mbi atë që mund të ndodhë, por ndihemi detyruar të dërgoj mesazhin e gjetjes së marrëveshjes, veçanërisht kur takoj njerëz të gjitha fraksioneve të opozitës. Kur ju kërkoni që opozita të bashkëpunojë, të gjejë një marrëveshje, si ju përgjigjen ata nëse mund të na e thoni? Tani po gërmoni në biseda private, por mund t'ju them që askush nuk përgjigjet. Everybody agrees with the idea that an agreement is better than... Apo ta them kështu, të gjithë pajtohen që një marrëveshje është zgjidhje më e mirë se sa një vendim i imponuar nga gjykata apo nga lart. Në teori, të gjithë pajtohen me këtë. Po. But you are the journalist. Por ju jeni gazetarja, ju duhet ta ndiqni çfarë ndodh. Unë ndjek, u referohem edhe mediave për të kuptuar se çfarë ndodh. Mediave dhe bisedave private. Pra, më tregoni ju se çfarë ndodh. Private conversation. But you tell me what happens. Okej, ambasador, a përbën shqetësim për OSBE-n fakti që KQZ-ja ende s'ka regjistruar komisionerët e Partisë Demokratike, meqense afati ka nisur dhe nuk ka shpërndar ende fondet për Partinë Demokratike dhe për partitë e tjera për shkak të Partisë Demokratike? As I told you before, Siç ju thash, një prej institucioneve me të cilat bashkëpunojmë shumë fort, dhe mund të them që ka vlerësim të ndërsjellët teje të lartë midis nesh, pra Prezencës së OSBE-s dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. level of mutual appreciation between us, the OSCE presence and the Central Electoral Commission. Jam takuar me komisionerin dhe përshtypja ime për komisionerin dhe stafin e tij është që me siguri ata janë në gjendje të gjejnë një zgjidhje për cilin do problem. Ne kemi besim tek puna e tyre. We trust what they do. Në datën 3 mars, siç e përmendet pak më parë, do të merret një vendim nga gjykata për çështjen e ndasive mosmarrëveshjeve në Partinë Demokratike. Por nëse mungon ky vendim final, a do të ishte problem kjo për zgjedhjet në Shqipëri? As I told you before, the judicial system... Siç e thash më parë, sistemi gjyqësor duhet të funksionojë pa ndërhyrje. Nga ana jon, sigurisht që nuk ndërhyjmë, prandaj nuk spekulojmë për atë që mund të ndodhë, cili vendim mund të merret apo të mos merret. On which decision can be taken or not taken. Siç ju thash, institucionet që duhet të vendosin, cilin do të jetë rezultati, më 3 mars, kanë aftësinë, kanë kompetencën, kanë mençurinë që të vendosin se cila do të jetë zgjidhja më e mirë për Shqipërinë. To decide what will be the better solution for Albania. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, zoti Berisha, ka deklaruar dhe përfaqësuesët e tjerë të Partisë Demokratike kanë deklaruar her pas here se nëse zgjedhjet në 14 maj nuk do të jenë sipas standardeve më të larta demokratike, në Shqipëri do të ketë destabilizim. A jeni përgatitur ju për këtë skenar? On a personal note, Personalisht, kam qenë dëshmitar i skenareve tejet problematik kur punoja në Libi më 2011 dhe e filloi revolucioni. When I was working in Libya in 2011 and a revolution started. U krijuan disa kushte dhe diçka ndodhi. Si sot, një vit më parë, siç e dim të gjithë, filloi lufta në Ukrainë. Unë isha në Moskë në atë kohë, saktësisht një vit më parë. Well, I was in Moscow at the time. Exactly 1 year ago. Conditions of crisis. Pra kushtet e krizës janë të lexueshme. Mund t'i vëresh për rreth teje. Unë jam prej 3 muajsh në Shqipëri dhe nuk vërej kushtet për atë që ju e quani destabilizim, apo të themi ndonjë krizë madhore. Let's say a major crisis. Personally, I do not see them. Personalisht nuk i shoh. Siç e thash më parë gjatë intervistës, është një gjë të jesh i qartë, i drejt për drejt e i sinqert, kur je parti dhe flet për partin tjetër. Dhe është gjë tjetër në demokraci të shprehesh kërcënime. The other thing is different in a democracy to pronounce threats. Është diçka që nuk është pjesë e rregullave demokratike. Askush, dhe nuk po i referohem dikujt posaçërisht, askush nuk duhet të përdor kërcënime. But nobody should recur to threats. Pra, ju mendoni që nuk ka vend për destabilizim dhe këto janë vetëm kërcënime në një gjuhë tjetër që mund të quhen bluff nga ana e zotit Berisha? I don't have a judgment on that. Nuk kam gjykim për këtë. Ju fola për përvojën time të kufizuar prej zyrtarit ndërkombëtar të dërguar jashtë shtetit, kur e kam gjetur veten në situata krize. Official sent abroad and finding myself in crisis situation, I think you can...
Mendoj se përgatitja e një krize është diçka që mund të nuhasësh në ajër. Jam I sigurt që Shqipëria, dhe përgjithsisht kjo është përshtypja ime për Shqipërinë, që është vend I zgjuar, që ka arritur të dalë në mënyrë paqësore nga një periudhë të tmerrshme. Fundjavën e kaluar isha në Shkodër dhe vizituam vende ku ishin burgosur njerëzit më parë. Ishte një detaj, por me të vërtetë më bëri shumë përshtypje. People who are so wise and so courageous Pra njerëzit që janë kaq të zgjuar e të guximshëm, nuk mund t'i lënë gjërat të shkojnë përtej pikës ku nuk kontrollohen më. Jam I sigurt që pjekuria do të triumfojë. being able to controlling them. I'm sure that wisdom will prevail. Le të jetë kështu, zoti ambasador, sepse edhe kjo çështja e nuhatjes është pak problematike, sepse shumë pak njerëz nuhatën që do të niste Rusia një luftë në Ukrainë, meqense ju ishit atëherë në vend ngjarje. Por ju lutem t'ju pyes për ngjarjet që ndodhin në Parlamentin Shqiptar, besoj që I keni ndjekur, atje është përkeqësuar situata politike. Mendoni që majoranca po I lejon opozitën të ketë të gjitha të drejtat e saj të ushtrojë kontrollin parlamentar brenda parlamentit? You mentioned parliamentary oversight. Oversight is one of the main... Ju përmendët kontrollin parlamentar. Kontrolli është një prej detyrave më kryesore të cilit të do parlament, jo vetëm në Shqipëri. Kontrolli parlamentar ka një sër rregullash, ka rregulla të shkruara e të pashkruara. Nëse mund ta them kështu, apeli ynë është që secila palë të përmbahet të rregullave të shkruara e të pashkruara, me dinjitet dhe pjekuri. Every party uses the rules and the non-written rules with dignity and wisdom. Unë nuk gjykoj, por ne bëjmë thirrje që ky funksion të përdoret me dinjitet dhe pjekuri. Dignity and wisdom. Në fakt janë mohuar disa të drejta opozitës, për shembull nuk ngrihen komisione hetimore parlamentare. Kryeministri pranon interpelanca. Por bën një problem kjo për ju sepse nuk shohim reagim nga OSBE-ja, ndërkohë dikur ka patur të tilla reagime. As I told already, Sikur se ju thash, fakti që reagimet tona nuk bëhen publike është nga që mendojmë se, në këtë situatë, gjëja më e mirë që mund të bëjmë është t'u japim mesazhet bashkëbiseduesve tanë. Ne flasim me të gjithë, sikur se ju thash, me çdo palë politike, dhe I përcjellim këto mesazhe. Mesazhi për procedurat parlamentare u është përcjell qartë këtyre bashkëbiseduesve. parliamentary works, parliamentary proceedings has been passed clearly to these interlocutors. Dhe cili ishte mesazhi? Since I'm telling you that we do in a silent way, Përderisa po ju them që veprojmë në mënyrë të heshtur, nuk jam në gjendje t'u tregoj tërë mesazhin, por mesazhi është: keni rregulla të shkruara e të pashkruara, përdorini me pjekuri. with wisdom. Zoti ambasador, dhe një pyetje të fundit për një çështje që ju e prekët në fillim të intervistës dhe është një nga fushat që mbulon mandati OSBE-s dhe ka lidhje me korrupsionin. A është e kënaqur OSBE-ja me nivelin e luftës kundër korrupsionit në Shqipëri pas institucione të rëndësishme kombëtare dhe ndërkombëtare flasin për një korrupsion endemik në Shqipëri? Shpresoj për një përgjigje sa më të drejtë, meqense kjo është pyetja e fundit. The structures that are involved with corruption, I'm referring especially to SPAC and Jam takuar me strukturat kundër korrupsionit. E kam fjalën veçanërisht për SPAC-un dhe Byron Kombëtare të Hetimeve. Jo vetëm I kam takuar, por stafi im është në marrëdhënie pune të përditshme me këto institucione. I've seen the atmosphere that Kam parë atmosferën që ekziston mes këtyre institucioneve dhe stafit ton, dhe është një gjë e mirë. Pas institucionet janë në gjendje të na kërkojnë asistencë dhe ne jemi në gjendje t'u japim. assistance and we are able to deliver. And this is, let's see, our point of view. Kjo është nga pikpamja jonë. Nga puna e përditshme e tyre shihet se këto mekanizma po fillojnë të funksionojnë. These mechanisms are starting to function. I think they are in the right direction. Mendoj se janë në drejtimin e duhur dhe se lufta kundër korrupsionit në fund do të triumfojë në Shqipëri. At the end will succeed in Albania. Ana tjetër që punojmë lidhet me parandalimin. Jo vetëm në Shqipëri. Në mbar botën ka forma korrupsioni të cilat janë, ju I quajtet endemike, por le të themi që janë pjesë e traditës së mbar botës. Detyra e një qeverie është t'i luftoj këto sjellje. Sot ka shumë jete që nuk kanë ekzistuar në të kaluarën e që mund të na ndihmojnë. Një është si të bëhet transparente puna e administratës publike. Mund të bëhet në shumë mënyra. It can be done in many ways. One is by Një nga këto mënyra është përmes digitalizimit, shërbimeve elektronike. Menuja është shumë e pasur. Mjafton të zgjedhësh gjën e duhur. you only have to choose the right thing. Our task here, if in our daily work with
new institutions working on corruption is Detyra jonë, në punën tonë të përditshme me institucionet e reja që luftojnë korrupsionin, është të përpiqemi të ndihmojmë të zgjedhin zgjidhjen e duhur. It's very exciting for us to work on this because we know that we are trying to solve. Kjo punë është shumë e rëndësishme dhe entuziazmuese për ne. Pasi jemi të ndërgjegjshëm që po mundohemi të japim zgjidhje së bashku njërit prej problemeve që në Shqipëri perceptohet si në themel të procesit të përmirësimit. Let's say the improvement process. Zoti ambasador, nëse nuk keni një mesazh të fundit për të dhënë, unë ju falenderoj shumë që ishit në emisionin pa censurë. We have spoken about institutions, we have spoken about Folëm për institucionet, folëm për partitë politike, por në çdo vend ekziston edhe një shtyllë tretë që është shoqëria civile. Ne punojmë me tërë shoqërinë civile. My message to the audience is that Mesazhi im për shikuesit është se dyert e prezencës son janë të hapura. Ne mund të bëjmë shumë gjëra brenda mandatit tonë dhe e ftojmë shoqërinë civile, në veçanti gratët e të rinjt, të vinë me ide, pasi na pëlqejnë idetë e reja dhe do të donim të punonim për realizimin e tyre. Faleminderit ambasador. Grazie. Së bashku do të shihemi të hënën e ardhshme me siguri për të folur për vendimin e gjykatës për Partinë Demokratike. Natë e mirë.